Mirë mbrëmadhe, mirë se u gjemë shikuesit të nderuar, sërish me emisionin tonë dhe të juaj Intro Vita. Sonte jemi duke emetuar drejt për drejt dhe në studio kemi një nga doktoreshat tani më të njohura për ju, por e cila një kohë të gjatë nuk ishte këtu në mesin tonë, domethënë nuk ishte edhe në vendin tonë. Kemi të bëjmë me doktoreshën Merita Ismaili Marku, neurologe, e cila tash sërish u kthye në Maqedoni dhe filloi me punën e saj aty, me profesionin e saj aty ku është lirisht do thoja edhe më e mira. Doktoresh, fillimisht mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Mirë se erdhët edhe në Provita. Faleminderit Sergjë. Shpresoj se si zakonisht, edhe tani të tjerë do ju kemi në program, çdo herë kur kemi nevojë për trajtimin e temave që kanë të bëjnë me fushën e neurologjisë. Sonte bashkë vendosëm që të flasim për kokdhimbjet, ato akute dhe ato kronike, nga se tani ndoshta disi çdo i dyti person, mos themi çdo si secili prej nesh, në një apo tjetër mënyrë po ballafaqohemi me problemin e kokdhimbjeve. Çdo njeri prej neve gjatë jetës, i ri apo i vjetër, në çfarëdo moshe, s'paku një herë në vjet ka përjetuar dhimbjen e kokës. Ajo sigurisht çdo njeri është simptom dhe është diagnozë, është sëmundje e cila është e njoftur dhe gjithë të dinë çka është kokdhimbja, mirë po natyrisht ka disa lloje të kokdhimbjes, e për ato ne do të flasim, si t'i dallojmë, si t'i njohim, cilat janë simptomet, çfarë shkakton, a ka terapi apo nuk ka terapi. Kokdhimbje akute, kokdhimbje kronike është një dadhim mjaft i madh, por me qenë se tani e jeni edhe dëshmitare dhe vetë, se po ndryshon apo jo edhe koha, kemi ndryshime klimatike, e kështu me radhë, ndoshta edhe tani temperaturat e larta e bëjnë të vetën, dhe tani do doja këtu për fillim të emisionit, vallë, ka të bëj ndryshimi i motit me paraqitjen e kokdhimeve? Definitivisht. Që pas taj të ndalemi, dhe me thonë, me lojet të tana, gjithë e kam përjetu ndryshimet e kohës, shtypja e ullë të arit, apo diçka, dhe naturisht është paraqitë kokdhimbja gjithë njërit. Dhe viteve të fundit janë bërë edhe studime, duan shkencore, zakonisht për të vërtetu, diçka në mjekësi, bëhen studime shkencore dhe ato vërtetojnë në numër të madh pacientëve, është vërtetu definitivisht që ndryshimi i madh i temperaturës, ngritja e madhe temperaturës, për shembull prej 4 gradë në 15, në 20 gradë Celsius, dhe ulja e shtypjes së tajrit ndikon, është trigger, do të thonë shkakton, është faktori i cili shkakton paraqitjen e kokdhimbjeve, sidomos të migrenave. Domthonë është faktor definitivisht i cili ndikon në paraqitjen e migrenave. Thatë se i madh i vogël lëngon s'paku një herë në vit nga kokdhimbje. Një herë në jetë, sigurisht. Cilat kokdhimbje, domethënë nuk është si ndahen kokdhimbjet, prej ku t'ja nisen kur t'flasim për kokdhimbjet. Ndarja të cilën e fillum, apo që t'flasim në akute dhe kronike, domethënë qka është akute, cila paracitet për një herë, dhe qka është ajo kronike cila zgjatë, domethënë me javë, me muaj, me vite, kohë pas kohë. Qatë gjithë jetës, naturisht, ose gjatë gjithë jetës. Kokdhimbjet akute, apo për një hershme të cilat paraqitjen, janë të rëndësishme për t'i njoftë, se mbrapa disa kokdhimbjeve akute mund të mshifen gjëra serioze, dhe më thanë, diçka që është shumë serioze dhe që duhet t'i bije të mbrapa. Gjakderdit në tru, për shemë, njëri që i cili ka pas, ose ka, ose nuk ka kokdhimbje, mirë po nëse është kokdhimbje shumë e madhe, për një herë që paraqitet, me ndryshim të vedijes, me vjelje, ndoshta edhe me marje të një anë të trupit, dhe me simptome tjera, gjithmonë duhet jetë alarmante që mund të ketë njëri u gjakderje në tru. Natyrisht, për të dyshu në kokdhimbjet akute të gjakderdhja, predispozicioni është njerëzit të cilët kanë tensionin e nalë të gjakut, të cilët kanë smundin e sheqerit, të cilët kanë probleme me zemër, man duhet i kenë disa faktor apo smundje paraprake, dhe në qëse kanë kokdhimbjet të tilë akute, të madhe, me vjelje, me humbje të vedijes, duhet të jetë alarm që mund t'ja diçka më seriosë. Kokdhimbjet akute, apo kokdhimbjet të cilët paraqiten të njerëzit të cilët nuk kanë pas kokdhimbje, apo për shembull definohet si mbas moshës 50 vjeçare nëse asnjëherë s'ke pas, dhe për njerëzit fillojnë kokdhimbjet të llojeve të ndryshme, të cilat paraqiten natën, kokdhimbjet të cilat nuk kalojnë me analgjetik, me hapat e dhimbjeve të cilat i përdorin, të cilat mund t'i merrni edhe pa recetë në banatore, mund të ngrehin dyshime për shembull tek tumori në tru që mund të paraqiten. Këto janë, domethënë, disa kokdhimbje akute të cilat janë të rëndësishme të ceken dhe të dihen si diçka alarmante. Për kroniket që e kemi disa slajde, këtu po shef
Migrena nga ato kronike janë edhe migrena, po? Migrena është smundje, dhe më thanë është kokëzimbje kronike, e cila paraqitet tek femrat më tepër, raporti femra mashkull është 3:1, dhe më thanë nëse 3 femra kanë migren, ka vetëm një mashkull, zakonisht dhe miret që është edhe smundje më tepër e femrave. Mosha mund të paraqitet edhe tek fëmijët, tek të rriturit, tek të moshuarit, nuk ka ndonjë moshë e caktuar kur paraqitet dhe është e rëndësishme sepse migrena është kokëzimbje e cila shkakton pengesa në funksionimin e përditshëm. Çdo njeri i cili ka migren e din sa vështirë faktikisht është banale, domethënë nëse nuk ka komplikime, nuk shkurton jetën, nuk ka ndonjë komplikim të madh për jetën, për shëndetin, domethënë. Po një jetë më cilësore nuk mund ta ketë sikur persona që s'kan migrenë. Në kualitetin e jetës ndikon. Ai kualiteti i jetës reflektohet tek personi i cili e ka migrenën, në punë, në familje, në rrethin ku jeton kudo. Cilat janë simptomet, cilat janë ato shenja të cilat e definojnë migrenën. Se dikush mund të thotë ka migrenën, mirë po çka është migrena? Migrena është dhimbja e gjysmës së kokës, gjithmonë. Do të thonë tek migrena nuk dhembe gjithë koka. Paraqitet dhimbja në njërën anë të kokës apo në tjetrën. Është dhimbje e cila pulson, e cila mund të jetë sikur thikat dikush të ti fut në kry. Zgjat 24, 48 deri në 72 orë, do të thonë mund të jesh i lidhur për shtrati. Është e përcjellur me vjellje. Dhe shpeshherë apo gjithmonë vjellja e lehtëson kokëdhimbjen. Personi apo pacienti, njeriu i cili ka kokëdhimbjen e tipit të migrenës, ka nevojë të rinë në terr, i pengon drita. Duhet të rinë në dhomë të shtrirë, në shtrat ku nuk ka dritë. I pengon zhurma. Janë të gjitha këto simptome, të cilat tregojnë se ka migrenë. Një ndër më të rëndësishme të them është ajo që është gjysma e kokës. Në më hanë hemikrani quat, është migrenë gjysme e kokës. Migrenat, tek disa, paraqiten më njëherë me dhimbje në gjysmë të kokës. Mirë po, ka një lloj tjetër i migrenave, i cili paraqitet me aur. Aura është parandjenjë, parashenjë, e cila paraqitet maksimum 60 minuta, një orë para se të fillon kokëdhimbja. Njerëzit e ndinë, kanë ose dzidza parasyve, ose rast të ndryshme me ngjyra të ndryshme, ndoshta janë ma sensitiv në erna të ndryshme, ju dalin vizatime parasyve, në më thanë, e din, thjesht paraqiten simptomet të cilat janë sikur paralajmërus, si ngjyre verë në semafor që do të vjenë, që do të paraqitet migrena. Shkaqet akoma nuk dihen, sakt doktoresha, po çfarë thonë? Domethënë teoritë për migrenën dhe për paraqitjen e migrenës janë të studiuara dhe dihen. Janë disa teori që janë, domethënë, enët e gjakun, ngushtohen, zgjerohen, të gjitha hormonet që janë që tajohen, neurotransmiterët, domethënë patofiziologjia, apo shkaku është studiuar dhe dihet. Me rëndësi është tek migrena, në fillim, kur të paraqitet, të veprohet. Sa më tepër që të lash kokëdhimbjen, ajo keqësohet dhe mandi shumë vështirë që të kontrollohet. Domethënë, në momentin në cilin, sepse njerëzit që kanë migrenë, mësohen në një farë mënyre, e njohin migrenën e vetë, e din kur ju paraqitet, si ju paraqitet dhe në çfarë mënyre. Është më rëndësi që sa do që në atë moment që e ndin që ju fillojnë simptomet, të marrin terapinë abortive, që themi ne, apo terapinë në sulm, terapinë me hapa për dhimbje, për të ndalë migrenën. Kemi raste kur sa do hapa që konsumon, kokëdhimbja nuk kalon, doktoresh. Ma dje dhe gjilpërat nuk e bëjnë të vetën dhe zgjat atë sa zgjat. Ka, do më thonë ka të cilat janë më rallë, ato janë raste më të ralla, sepse nëse diagnostifikohet sakt, nëse dihet që është migrenë, dhe nëse shifët me çka është e lidhur, kur paraqitet. Për shembull, ka disa migrena të cilat disa lloje kemi, apo jo edhe migrenat kemi disa lloje. Migrenë menstruale kemi, migrenë. Po, domethënë janë disa që paraqiten migrenat rreth ciklit menstrual tek femrat, domethënë dhe ato. Çfarë bën si me hormone ashtu? Me hormone janë të lidhura, domethënë me estrogjenin, me progesteron dhe paraqiten rreth ciklit, përpara, në mes të ciklit apo ndoshta ndonjë ditë mbase. Prandaj është më rëndësi që të dihet sakt kur paraqiten dhe si paraqiten, ka ushqime të cilat për shembull e shkaktojnë migrenën. Dhe është e rëndësishme të dihen të gjitha faktorët dhe kushtet kur paraqitet migrena në mënyrë që ti ndihmohet pacientit. Një herë në muaj, dy herë në muaj, ndodh tre herë në muaj, domethënë migrenat të cilat paraqiten një herë në muaj, dhe që janë që zgjasin ka 3 ditë dhe që të pengojnë në funksionimin normal,
nuk mjafton vetëm terapi në atë moment të marrësh. Analgjetik, analgin, paracetamol, për vjerje, cilat do. Është me rëndësi, domethënë definitivisht të konsultohet neurologu dhe të vlerësohet të jepet terapi preventive, terapi e cila jepet rregullisht. Te meshkujt pse paraqitet? Mbas e that kemi edhe faktorët, domethënë faktorët janë të njëjtë patofiziologjik të cilat paraqiten. Mirë, po është një migren, një lloj kokdhimbje që quhet cluster, kokdhimbje e cila është më shpesh tek mashkujt, që është syri, është në fokus të dhimbjeve, është dhimbje e tmerrshme. Nuk të lënë rehat të rish në shtrat, duhet të lëvizish edhe e shofrë që ata lëvizin jo, dhe më thanë, në për koridor, e kundër ta e migrenës të këfemrat, dhe nëse pytët dhe në shumë, dhe më thanë, në të gjitha në shumicën e rasteve të njerëzit, të këmashkujt me klaster kokdhimbje, shifët që janë konsumus që pinë duhan, dhe më thanë, është ka lidhje me pirin e duhanit. Gjithnjë më shumë brengos fakti se edhe fëmijët po diagnostikohen me migrena. Atëherë, doktoresh, si do e kishit komentuar ju këtë çështje? Do me thonë gjithnjë më shumë, statistikat e migrenave janë stabile. Ato dihet, kur paraqiten, cila është përqindja që paraqiten tek fëmijët, tek mëtritunit, tek mëshuarit. Mirë po, stresi, qoftë psikik, qoftë fizik, është një prej arsyeve cila mund të sjellë deri te kokdhimbja apo deri te migrena. Do ta kisha thënë që te fëmijët, nëse paraqitet më shpesh dhe domethënë është në rritje, arsyeja është se mënyra jetesës sot ka ndryshuar. Domethënë mënyra jetesës të cilat ne sot e bëjmë dallon prej kohës para 20 viteve. Fëmijët miren me shumë pak aktivitet fizik. Në shkolla shumë pak kanë edukat fizike. Kur kthehen në shtëpi, të gjithë janë të lidhur me lojrat, me internetin, me, dhe më thanë, me iPad, janë të lidhur me jetën ullur, nuk ka shumë levitje dhe nuk miren me sport. Ushqimin të cilën sot e konzumojmë të gjithë, dhe më thanë, ushqimin e shpejt, fast food, hot doga, hamburgera, të gjitha këto në bashkë nëse miren, natyrisht që binë deri te çrregullime, dhe më thanë, edhe në neurotransmitter në tru, edhe çrregullime hormonale të trupit, dhe natyrisht që paraqiten migrenat dhe kokdhimjet e ndryshme. Doktoresh, vetëm ti informoj shikuesit se tani do të mund të paraqiten në linjat telefonike tona për të pyetur në adresë të mjekës gjithçka që ka të bëjë me kokdhimbjet, qofshin ato akute, qofshin ato kronike, qofshin për kokdhimbjet migrenoze e kështu me radhë. Pra shikues të nderuar, tani të tjerë mund të paraqitni në programin tonë dhe të pyetni dhe të sharoni dilemat të cilat kanë të bëjnë me kokdhimbjet. Doktoresh, thatë se shkaqet i dini, po atër si qëndron çështja me trajtimin e migrenës, thatë se migrena nuk shërohet? Nuk shërohet, mirë po trajtohet. Trajtohet dhe atë sash nëse diagnostifikohet dhe nëse dihet mund të trajtohet. Çka është tjetër të me rëndësi të diagnoza e migrenave? Është me rëndësi njeriu cili vuan për migrenës të mban një orar, të mban një kalendar të vetin të paraqitjes e migrenave. Është shumë e rëndësishme. Një flet, një fletore, në të cilën ditët e javës i shënon, dhe gjatë një muaj, dhe e shkruan, cilën ditë ka pas migrenë, çfarë lloj migrene, kur është paraqit, sa ka zgjat. Tjetër faktor i rëndësishëm, ka disa ushqime të cilat janë të vërtetuara. Cilat janë ato ushqime të cilat e shkaktojnë? Kemi dëgjuar për disa, por mirë është djathnat e ndryshëm, për shembull, të cilat kanë shumë yndyrë. Kamembert, ato djathnat që janë të përzime, sikur domethan kamembert, bri, djathnat kashkavallat e ndryshëm, vena e kuqe, sasi të mëdhana të kafes, të kafeinës, po ashtu shkaktojnë domethan migrenën. Cigare e më mërmenja, duhani. Definitivisht, duhani është një prej triggerve. Ushqime turshit të cilat një njëja, po i përdorim, mund të shkaktojnë. Ushqime të gjitha këto që janë të thata, mishnat, përshutat, vishlë, si quhen, të gjitha këto që janë të konzervume, të gjitha mund të jenë të triggera. Pra ndaj, në aditarin e migrenës është me rëndësi, dhe më thanë, të cekët, kur fillon, qëfar ushqimi ka konsumuar, para prakisht, që në një farë mënyre, përveç që do t'i, dhe më thanë, mjeku, neurologu, do t'a zgjedhë që është jenë dhe do t'a shofim se qka është me migrenën, edhe vetë pacienti mund t'i ndihmon që t'i zvoglon ata që t'i migrenës dhe t'i ndihmon vetë vetës. Doktore, shpesh herë kemi pacient ose
unë do i thoja qytetarë të cilët nuk e kanë diagnostikuar migrenën, por thonë lëngoj nga migrena, nga se ka dëgjuar se këto simptome paralajmërojnë migrenën, por kemi edhe pacientë të cilët shpesh thonë nuk kam migrenë, por i kam gjitha simptomet e migrenës dhe nuk din me të vërtet se si të reagojnë dhe mbyten duke konsumuar dhe me thënë analgetik të cilët pastaj edhe i shkaktojnë pasojtë ndryshme. Kur thash migrenën, është shumë e rëndësishme, jo gjdo kokdhimbje ka të lojlojshme, jo gjdo kokdhimbje është migrenë. Pra ndaj është rëndësishme jo të vëndojmë diagnozat vetëve tiju. Në manë kam dëgju une që kojshia ima, po miku ima, po dikush i familjes ka migrenë, më duket që dhune ka migrenën ti marë ato hapat që i meraj. Është me rëndësi të diagnosifikohet. Pse? Pse e ceka. Migrena i ka regullat e veta si paracitet, në më thonë dhe i ka regullat e veta se si shërohet. Nuk është, për shembul, një tip tjetër i kokdhimbjeve kronike, të cilat janë shumë të shpeshta dhe të cilat edhe mashkujt edhe femrat vuajnë, është kokdhimbja e tipit tensionike, do më thonë si shtrëngimi kokës. Ajo është kokdhimbje e cila paracitet për shembul gjatë muajt, ndoshta çdo ditë mund të kesh. Shtrëngim në kokë, shtrëngim në muskujt e qafës, lodhje, dhimbje të muskujve. Ajo ndodh, do të thonë është kokdhimbje e tipit tensional, e cila paraqitet kur kemi tension në shtypje të lartë të gjakut apo të ulët. Jo, nuk është e lidhur. Ashtu quhet, siç thon. Jo, ashtu quhet, por nuk ka të bëj. Nuk ka të bëj me tensionin e lartë të gjakut. Do ta them çfarë është kokdhimbja nëse keni hipertension, tension të lartë të gjakut. Kjo lloj kokdhimbje si shtrëngim paraqitet për shkak për shembull streseve të ndryshme ditore, në punë, qofshin psiqike, qofshin fizike, dhe është refleks i organizmit ton në përditshmërinë dhe në lodhjen. Çka është karakteristike për këtë kokdhimbje, e cila është nuk është migrenë, është kokdhimbje. Me një hap, do të thonë cilin do hap, ajo kalon, edhe harrohet në një farë mënyre. Shkon në mbrëmje mas ditën në shtëpi, të dhem koka pe një hap dhe kalon. Do të thonë kjo është ajo kokdhimbja të themi banale, tensionale, e cila mund të paraqitet. Është rrezikshme apo jo? Nuk është rrezikshme. Nuk është rrezikshme, mirëpo duhet të dihet nëse zgjat shumë, nëse përdor shumë analgjetik, nuk duhet vetë të bësh mjek dhe ta trajtosh. Sepse kur të diagnostifikohet, krejt është tek diagnoza e saktë. Do me thonë, nuk është çdo kokdhimbje migrenë. Do me thonë, ka lloje të ndryshme të kokdhimbjeve, të cilat e kanë mënyrën e vetë paraqitjes dhe mënyrën e vetë të terapisë. Cili lloj i kokdhimbjeve është më rrezikshëm, doktoresh? Nga se tham, pothuajse gjithë mund të dëgjojmë se kanë probleme me kokdhimbje. Por disi ja lëm jetës dinamike, stresit, lodhjes, ndoshta edhe orari. Cilat kur duhet të ndezet, kur duhet të ndezet alarmi, do të thënë drita e kuqe, që ndë një kokdhimbje, diçka nuk është në regu, nuk është kokdhimbje ordinere. Kokdhimbje e zakonshme, qoftë migrenë e zakonshme, qoftë kokdhimbje, këto që e përmenda, e tipi tensional, e klaster. Kalojnë, do shta 5 vite, 6, 7, dikush ka migrenë. Dhe ajo migrenë e cila paracitet, e ka tempon edhe ka mënyrën e vetë paracitjes. Apo, e din, kur paracitet, në qëfar mënyre, me qëfar intenziteti e krejt. Në qoftëse, në një moment të jetës, kokdhimbja, cila do qoftë, qoftë ajo e thjeshta, qoftë migrena, ndryshon mënyrën, në më thonë, paracitet më shpesh, paracitet natën, shfaqen simptome zgjat më tepër, shfaqen simptome të reja, çfarë do qofshin ato, në më thonë, kokdhimbja më e madhe, ndoshta e paracitun me maramendje, e përcjellun me vjellje më të mëdhaja, pengesa, çfarë do pengesa qofshin, në të folun, në shqeqim, ndo një dopsi e dorës apo e kampës, a e shtë alarmi që diçka serioze është duke ndodhur. Në rregull, doktoresh, kemi edhe kokdhimbje të cilat përfundojnë me humbjen e vetëdijes, edhe të cilat nuk hyn as në grupin e migrenës, as në këto që i përmendet. Humbja e vetëdijes. Në qoftë se tash më varet çfarë humbje e vetëdijes. Kokdhimbjet janë pjesë edhe e shumë sëmundjeve tjera neurologjike. Kokdhimbja është pjesë përcjellëse e depresioneve, e konverzioneve, e sëmundjeve dhe gjendjeve të ndryshme psikosomatike të cilat paraqiten në neurologji. Në qëfse një kokdhimbje paraqitet me humbje të vedijes, definitivisht, ama humbje të plot të vedijes, çfarë do qoftë ajo, humbja e vedijes në anën tjetër, mos të hymë në sqarime, mund tjetë humbje e vedijes për shkak të stresit, mirë po, mund tjetë humbje e vedijes e tipit të sulmeve epileptike, që është krejt diçka tjetër.
që ka, do më thonë, paracitje tjetër, që është normal alarmante dhe që duhet të shifet, pse nëse një person me kokdhimbje ka dhe sulme epileptike. Ajo, do më thonë, veç është, do më thonë, bazë për një analizë dhe për diagnozë tjetër më të thellë. Do doja prapë të kthehemi tek diagnostikimi. I kemi disa mënyra, disa metoda, disa aparatet të cilat diagnostikojnë dhe caktojnë lojnë e kokdhimbjeve, të cilat shpesher ndoshta ne ndodhë që edhe t'i kërkojmë në mënyrë vetanake, shkojmë të mjeku am dhe kërkojmë incizime të thedha, ashtu t'i themi, ose në rezonancë magnetike, në kompjuter tomografik, e kështu me ratë. Por nga nga tjetër, mjekët ndoshta nuk i sugjerojnë pacienteve, jo. Nëse nuk kanë fakte ose nuk kanë arsye të thedha. Jo. Dhe këtu më duke disi qalon gjithë shka ajo gjatë diagnostikimit. Kemi personat të cilët duan të vazhdojnë me analizat e thedha, nga nga qëtër mjeku ku thot jo, thot nuk kemi të bëjmë me migrena, apo nuk kemi të bëjmë me në një rast serios, dhe këtu disi humbim, doktoresha, dhe si pacient, besomni. Për atë është shumë e rëndësishme. Të më dhanë shumë është rëndësishme të kokdhimbjet, të migrenat mas i flasim sot. Sot është trend, edhe është në mod, që i themi në Google Doctors, doktorat në Google. Çdo njeri prej neve, çdo njeri prej pacientëve kur vjen, e ka gati shemën e vetë dhe e di çka ndonjëherë edhe të thot vetë, po kë dua ta bëj këtë. Para çet problem kjo edhe te ju edhe në fushën e neurologjisë. Është problem se ti vjen tek mjeku se i beson se ai e bën atë punë edhe është kompetent për atë punë. Ti je pacienti. Mirë po sot, me zhvillimin e teknologjisë, me agent Google, të cilin mund të apysi gjithë shka dhe automatikisht ke përgjigje. Se përgjigje, kush e shkruan nuk dim, apo jo? Jo, mirë po, ato informata të cilat plasohen dhe të cilat janë relevante në Google, mirë po, me një të lexuar dhe një përshkrim të një, nuk është ajo veç pjesë e ndarë, ka shumë më tepër tek trupi i njerëzit dhe tek diagnozat, të cilat ne mjekët vën krym shkolla, apo për të marë dhe për të diagnostifiku dhe për të bërë terapi. Çka është e rëndësishme, do më thanë që mos të enden pacientat, është e rëndësishme cila do kokdhimbje, e cila nuk kalon në një interval kohor dhe cila është barë për pacientin dhe për familjen, të paraqitet tek mjeku. Tek mjeku am, i cili në fillim, do më thanë, janë disa filtra, një farë triaje e cila bëhet. Kokdhimbja mund të jetë prej tensionit në gjakut që e përmende, hipertensioni i gjakut. Kokdhimbja mund të jetë që është shumë shpesh prej dhimbje sinusve, të cilët prej infekcioneve kronike të sinusve, të cilat japin kokdhimbje të gjatë dhe të mundimshme. Kokdhimbjet dhe dhimbjet e qafës mund të jenë prej unazave të qafës, të cilët bëjnë apo probleme, domethënë diskus hernit apo cervikobrahielit, spondiloza, të cilat mandi reflektohen për shkak të qafës në kokë. Prandaj është e rëndësishme të dihet për çka flitet, të diagnostifikohet, të shkohet te mjeku, të shifet çka është dhe mandej të vlerësohet cilat analizat e çka duhet të bëhet. Jo çdo kokdhimbje absolutikisht nuk është indikacion, nuk është rruga që më njerë të bëhet tomografia e kompjuterizume, apo rezonanca magnetike, sepse dihet kontrolohet. Mire kemi protokolla, po jo në bastës të cilave... Existon protokolli për çdo sëmundje. Simptomet të cilat në jep pacienti, kur flasim, anamneza, të gjithat dhënat të cilat mije pacienti, kontrola neurologjike, në të cilën shifët në trup gjatë kontrolës, a ka diçka reperkusion në funksionimin apo jo. Mandi ka disa filtra, disa analiza për të mri diri të rezonanca magnetike. Atër në cilat raste do me thënë vendosni që një pacient i kaloj gjitha këto? Si vendoset? Po. Vendoset në bazë të rastit individual, më varet. Nuk është, asnjë pacient nuk është, nuk mund të themi që tash për një grup pacientave këtë do e bëjmë. Prandaj është individuale, prandaj pacienti vjen vetë mjeku, flet, e kontrollojmë, apo shofim çka duhet të bëjmë atë pacient. Atëherë edhe një çështje, disa herë do e kthej këtë pyetje, thatë se ju vendosni apo jo. Ja të zëmë cilin moment e vendosni që një person i cili ka kokdhimbje duhet të bëj EEG-n, pastaj këto janë disa analiza, doktoresh, fatkeqësisht noi për këtë emision nuk patëm mundësi se shumë shpejt deshat ju të marrë në emision dhe t'ju vizitojmë dhe t'i shofim se si trajtohen, domethënë, pacientët, që të dim nga se shpeshherë edhe janë ashkalojmë këto kontrola disi... Do më thanë, kur... Do shta dhe nuk duam dim thjesht të diagnostikojmë
Nuk e di, ndoshta jemi pak më nonshalant ndaj shëndetit, apo ndoshta nuk e di cilat janë arsyet me të vërtet. Nuk mund të ashtë i ceki dhe t'i them, pse jemi aq ndonjëherë aq nonshalant ndaj simptomeve tona, dhe pse marim banale ose që, marim këshilla prej njerëzve të cilët nuk janë kompetent për t'a dhanë diagnozën dhe për t'a bërë terapinë. Kur e vlerëson, e thash, nëse një migren, që nëse, më hanë për migrenën, nëse një pacient me migren, me vite tana, ka qenë me migrenën e vetë, që është për një herë vjen, edhe më thotë që ka ndryshim në simptome, të cilat i përmende, apo natyrisht që është drite ku që dhe është alarm që duhet shkon të bënë rezonancën magnetike. Ose EEG, fillon dhe më thonë me EEG, rezonancën magnetikë. A keni raste ose si do e kishit komentuar ju, doktoresht, ose si do e kishit përgjigjur rreth çështjes që ka të bëj me trajtimin mënyrë alternative? Shpesher për kokdhimbje kemi ilaqet të ndryshme, apo jo kremat të ndryshme, lyem kokën, bëjmë masajat të ndryshme, por edhe si pas rekomandimeve në Google dhe në internet, konsumojmë uj me kryp, e kështu me radhë, me limon. Sa këto ju si neurolog i arsyetoni, ose si do i kishit komentuar? Natyrisht që qëvar do... Dhe është e vërtet që një gotë uj me kryp, Himalaj dhe ca pika limoni e kalon në kognimje? Dhe po, mund të apalim, sepse është, dhe më thanë, vitamin C, edhe janë elektrolite. Apo, kundër të hidrimit, mund të logaritet, apo? Dhe ndihmojnë, dhe se janë elektrolite, ndryshojnë strukturën e bazike, apo molekulare dhe ndikojnë. Qëka nëse kemi shtypjet lartë, a nuk guxojmë, apo jo të konsumojmë kryp? Jo, nuk guxojmë. Atëherë nga tregoni si do i kishit të... Mirë po, një doze vogël, nëse përmend krypën e Himalajës me ashtu si qëta shtë të mos dajnë po. I janë dozat të vogla për një doz të voglë, nëse është e kontrolu me tensioni gjakut e krejt, nuk mund të bënë ndo një dan të matë. Në anën tjetër, të gjitha metodat relaksuse, të cilat qoftë masajë e kokës, qoftë vajrat e terik të cilat, apo mund të bëtë masajë e kokës, qoftë qëfar do... Nuk është alternative, këto e në metoda ndimëse të cilat mund të relaksojnë, në më thanë, trupin dhe të bëjnë mirë. Sikur se terapia fizikale të kokëdhimbje tensionale, një prej metodave për zgjidhjen e tyre është terapia fizikale. Terapia fizikale me ultraza, me gjitha ato që i bëjnë fiziatrat, e cila mund të bënë relaksimin e muskulaturës dhe në atë mënyrë, dhe më thanë edhe relaksimin edhe enëve gjakut, edhe të zvoglon mënyrën dhe paraqitjen e kokëdhimbjeve. Edhe për kundër sugjerimeve të neurologove se duhet merime me aktivitete fizike, ti vizitojmë fizioterapeutët, ose thënë ndryshet merime me vetë vetën, qofte edhe duke vozitur biciklet, qofte duke ecur e kështu me ratë, si kur... E lëm anash, këtë që është e rrath, herë meremi me aktivitete fizike. Gjithmonë e potensoj. Sa këto në fakt mund të ndikëzmojnë në... Shumë mund të ndikojnë. Shumë mund të ndikojnë, definitivisht. Mënyra e ushqimit. Mënyra e ushqimit. Aktiviteti fizik janë shumë të rëndësishme për shëndetin fizik dhe për shëndetin mental të gjithë njërit prej neve. Kështu që aktiviteti fizik është shumë i rëndësishëm dhe ndikon pozitivisht në paraqitjen e kokëdhimbjeve. Është i domosdoshëm. Mirë po, kur flasish me pacientin dhe kur i thuash që është i domosdoshme dhe është e nevojshme, që ushqehet në mënyrë të duhur, që ti largohet ushqimeve të dëmshme, yndyrnave të tepërta, të gjitha tyre gjërave të cilet e dim që nuk janë adekuate, dhe me thanë, të përdorët ma tepër, vaj ullimit, pëmët, perimet, ushqimet të cilat ju ndihmojnë që të keni jetë të mirë, të mëhanë të shëndosh dhe jetë më të gjatë. Aktivitetit fizike, qoftë ecje, qoftë me biciklet, qoftë ecje shkallëve, dhe me thanë ndë njere, jo mënyrë e jetesis e cila ulesh në punë, me vetur shkon diri në shpi dhe përsërin shpi ulesh para televizionit. Është nevojshme, është domosdoshme dhe ndihmojnë. Doktoresh, e dini se para se të futemi në emision, theksuam se shpeshere dhe ilaqet më nuk ndihmojnë në trajtimin e migrenës, thatë se nuk duhet të konsumohet vetëm atëherë kur kemi sulme migrenoze, por duhet në kontinuitet. Këtë që është të disi si kur e anashkallojmë të gjithë, apo gaboj? Jo, kur dhe me thonë disa më varët prej pacientit, disa pacient them, i kanë bindjet e veta dhe ndoshta nuk dojnë të ndëgjojnë, mirë po, unë them, faktësht edhe djetë.
në qoftë se migrena, sëmundjet migrenoze, paraqiten më tepër se një herë në muaj, dhe të cilat pengojnë në funksionimin e përditshëm të një njeriu, atëre ka terapi, cila jepet rregullisht çdo ditë, e cila vlerësohet, domethënë cilën, edhe të cilën e konsumon rregullisht, e cila parandalon paraqitjen e migrenës, domethënë e parandalon, e zvoglon mundësin për të paraqit. Domethënë veprohet paraprakisht dhe jo në momentin kur paraqitet migrena. A kemi të bëjmë, e dini, normal se nuk përmendni emrat e ilaçeve, po megjithatë janë ato analgetik, qetësues apo çfarë, doktoresh? Nga se thatë se duhet domethënë një kohë, disa muaj me rend, apo jo nëse nuk ka bëj, nëse ju kuptova. Pra, kom varet prej strukturës së pacientit, prej karakterit të tij, prej simptomeve që i ka. Shpeshherë migrena mund të jetë e ndërlidhur me situata të ndryshme, me probleme të ndryshme, me depresione, me probleme në gjumin, me simptome të ndryshme të cilat duhet të vlerësohet dhe pastaj. Provojmë, doktoresh, do ju ndërprej, ju lutem. Besoj që do na kuptoni se shikuesit e na çdo herë kanë përpasi, shohim se kemi apo jo telefonat për sonte. Alo? Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, urdhroni. Shumë Ismet Ibrahim, një pifshatit e Sambek. Po, urdhroni. Kërë një pitje për doktoreshën? Gjithsesi, doktoresha është këtu për ju? Unë e kam kokëzimi ashtu, si po thot doktoresha, pili gjithse kryes. Po, po ju dëgjojmë? Edhe pili gjithse kryes gjaft. Të thot, pili për vetla, se gjithse kryes. Edhe mas krije del. Vetëm pak, doktor. Më falë, veç nuk po e ndëgjoj mirë. Regjiju, rutem regulojë një zërë. Nuk e ndëgjoj dhe nuk... Ja, edhe njerë dojë. Do përpichemi, alo? Jo. Alo? Alo, alo? Tani po ju dëgjoj mirë, si duke. A, dëgjoj pak më mirë? Tani po, urdhroni. Tash pak më mirë. Më mëroma, unë jam Ismet Ibrahim, i pifshatit e Sambek. Shëndeti, urdhroni. Kam kokëzimje, gjyse e gjatë kokëzimje. Po, po. Gjysma e kokës? Po, gjysma e kokës, po. Në regull? Edhe, shumë dhime edhe muskullit, kështë më thëmë masë qafet, gjysma, qafës muskullit, si më thëmë qënë shumë në koqitës, si më thëmë e koqitë të njerë. Po, po. Sa shpesh e keni atë thoi këtë dhe? Si shumë mirë, si sa dhe gresha, kam nuk du shumë dritë, du ma shumë terë. Po, me zhurëm. Sa shpesht paracitet? Njerën mujt, njerën tre... Shumë shpesht paracitet. Sa herën në mujt? Jo, shumë shpesht, që sot jam që shtone. Po se me të regojë se sotë shumë shpesht e kam këtë problem. E thash edhe para prakisht. Kokëdhimbja, do me thanë, gjysma e kokës është migrenë. Mirë po, kjo që e thu shumë shpesht dhe gjdo dit nuk mund të jetë migrenë. Mund të jetë e lidhur me unazat e qafës, mund të jetë në një arsye tjetër pse paraqitet. Mi po përsëri kontrola. Nuk, domethënë, është e rëndësishme kur flasim për çfarëdo sëmundje në për emisionet televizive. Ne si mjek ju japim juve informatën e duhun se si duket një sëmundje. Mirë po, e juvja është që atutje të vazhdoni të shkoni te mjeku adekuat, atë psikiatri, atë neurologu, që të keni diagnozën e saktë dhe matutje të merë një terapinë adekuate. Faleminderit për paraqitjen, shpresoj se do kemi telefonata tjera. Doktoresh, ngelem tek simptomat nëse nuk gaboj, që kishin bëjnë... Po kumë vetëm. Do gjindemi disi në regu. Do të bazojmi në që është në ishte mashkull? Po, ishte mashkull, do më thonë, kjo që tha, kam kokëdhimbje shumë shpesh. Sa është ajo shumë shpesh? Për që ata kur flitët? Duhet kalendarin, apo jo? Duhet kalendarin. A është gjithë dit, a është një herën jaft, a është një herën muaj, a është sa zgjatë, a paraqitet në cilën periud, a natën, a në mëngjes, a mas dite, sa zgjatë, a është e për cilën me vjeli. Do jë ndërprejsërisht, do e mbaj mend kësa i radhe për kalendarin sa është me rëndësi, që pasaj kur vinte mjekut kanë anamneza. Për shumë të një po linje telefonike tjetër, pyeti, alo? Alo? Për shëndeti, urdhroni? Po, një pytje për doktoresh. Gjithëse si urdhroni? Unë kam djali në Zvistrë dhe vuan nga migrena, mirë po rallë ka edhe kur është në kohë e nxeht, edhe kur është kohë e ftoft. Po?
Urdroni, vazhdoni. Edhe shpesh, shpesher, ajo nuk i ka ndaluar veç 5 vjet nga një hapje elekt po e pil, gjithmonë i kam thënë që mos e përdor ato, mirë po e përdor. E folëm, apo e cekëm. Djali juve, thoni që ka diagnozën e migrenës. Jeton në Zvicër, edhe këtu t'jetonte. Do me thonë, vetë fakti që thoni që ka diagnozën e migrenës, mjeku e ka vëndua diagnozë. Heleksin në Zvicër, në krytë vetë dhe në barnatorit shkonë edhe ta blenë, është e pa mundur. Është indikacion dhe është vlerësimi mjeku t'i cili e ka vëndua diagnozë të migrenës, i cili e ka vlerësu se ndoshta për shkak të stresit, në punë, në familje, në shkollë, do shtash fëmijë, e ka vlerësu që në ndonjë periudhë gjatë muajit apo rregullisht në një kohë të caktuar, kohore, duhet të merr Helex. Kështu që edhe këtu nuk jeni ju ai që vendosni a duhet djali juve të merr Helex apo jo. Është mjeku. Po. Gatë, apo? Regull? Po, po, faleminderit. Ju faleminderit edhe juve për paraqitjen. Doktoresha ishte qartë në cilat raste duhet ta dëgjojmë mjekun në cilat jo. Qetësues, vetëm ju lutem pa emra nga se megjithatë kemi të bëjmë me një populli, linje telefonike, po mund të keq përdoren ilaçet, dëgjojnë ilaçet, pastaj populli shkon në qytetarët shkojnë në marrjen edhe kështu me radhë, duke menduar se mjeku e ka thënë një gjë të tillë. Shumë persona marrin qetësues duke dashur që të ndalojnë kokdhimjet. Ma dje edhe besoni, analgetik me qetësues, konsumojnë edhe ja. Një kombinim si pas tyre i mrekullueshëm për qetësimin e... Një qështje shumë e rëndësishme, në të cilën kemi shumë punë ne si mjek edhe si shëndetësi në këtë shtetë, është keqpërdorimi, abuzimi i qetësusve, i benzodiazepineve sidomos. Dhe më thanë, kontrola e përdorimit duhet të jetë rigoroze. Nuk mundet qetësusin, të cili do grupi, kemi përsërin të gjithë? Kemi, shumë, desha të presë që të rrubullaksoni përgjigjen, po ja, shikuj si, do me thënë, dështa edhe nuk pati durin. Qetësus nuk udhëzojnë të mirën në kry të vetë, të shkojsh në barnatore dhe të blesh, apo të marish për dikujt që përdor. Duhet të vlerësohet prej anës mjeku, qoftë mjeku anë, qoftë nevrologu, qoftë psikiatri, në cilat situata dhe kur mund të përdorish qetësus. Po, mund të marrish qetësus në barnatore pas një problem të tipeve të barishteve që janë, që ka të ndryshme, që janë, që mund t'i marrish që nuk janë barna. Ose qajrat të ndryshme që s'paku ndihmojnë. Në fanë kantarioni për shemu, edhe hapat e kantarionit, edhe qaj kantarionit, është e vërtetume edhe shkencarisht që ndikon edhe në qetësim, edhe në depresion, edhe në shumë simptome tjera. Është e vërtetume, bile kantarioni nuk e japim kantarionin bashkë me nëse japim qetësus apo antidepresiv. Nëman, egzistojnë filtra dhe egzistojnë rrugë të cilat duhet një person ti merë nëse ka probleme, mirë po ju ti kalon ato ingerencat të cilat nuk duhet ti kalon. Sëpse... A të shofim, doktoresha, nëse tani do kemi sukses të inko... Po dështon një telefonu, sepse përdorimi, sepse përdorimi i pa kontrolumi që të susve bjen dheri të vashmëria ndaj tyne. Ajo më ndi është diçka tjetër. Pra ndaj është shumë e rëndësishme përshkrimi i që të susve duhet të jetë prianës të mjekut. Regull, doktoresh, dhe me thanë, me gjithat, gjatë të trajtimit të migrenës, që të dyja edhe analgetikët edhe qetësuesit përshkruen nga në neurologët, por dhe me thanë, pa konsultim me mjekët me neurologët. Po jo gjdo migren ka nevoj për qetësus, jo gjdo migren ka nevoj për terapi kronike, këtë që i thash për terapi preventive, pra ndaj thash, gjdo migren dhe gjdo pacient është pacient për veti, i cili duhet të ndëgjohet, të shifet që ka ka, edhe t'je për terapia e duen. Thonë se me ko, ose me kalimin e ko, si do mësë për moshën 50 vjeqe e më të tje, ose më lartë, mund të vetë vetë ju të kalon migrena. Të zvoglohet ritmi. Sakt është pja, po ju edhe pse, si? Si do mësë është e sakt të migrena të cilat paraqiten rreth ciklit menstrual. Natyrisht që... Pak po lidhemi me femrat. Zakonisht, po është 3-1 raporti dhe është më tepër smundje e femrave migrena. Me arritjen e menopauzës të këfemrat, edhe ndryshimi
edhe niveli i hormoneve, do me thanë ato levizjet e hormonale gjatë ciklit të ndryshojnë, pra ndaj edhe frekvenca dhe intensiteti i migrenave mund të zvoglohet, apo dhe të zhduket plotësisht. Po, të këmit, doktore, ishte edhe njëre, di se po, kemi edhe neurolog të kaden, po, për fëmi, po, nga se ju nuk i trajtoni, po, ju jeni të rritë, po me që thatë, letë jenë disa këshira në adresë të prinderve me fëmijit, kemi mesan, din e më shumë raste me migren të fëmija, doktoresh? Unë mirem me adultët, më thanë me tritunit dhe me fëmijet për mbi 14 vjeqë. Ndër 14 vjeqë, pra ndej them, po, gjitha këto që i thash për migren, se migren është smundje, edhe të fëmijit edhe të tritunit, këto janë simptomet, këto janë shenjet të cilat paraqiten. Mirë po përsëri, specifika e fëmijve, dhe më thanë, sidomos të fëmijët e vegjël në shkollën fillore është plotësisht tjetër. Prandaj ekzistojnë neuropediatrat, domethënë neurologët të cilët miren vetëm me fëmijë dhe psikologët apo psikiatrat e fëmijëve, të cilët miren dhe trajtojnë çfarëdo patologji e qofshin edhe kokdhimbjet e fëmijëve. E disa këshilla doktoresh, personat me migrenë ose me kokdhimbje të shkaktuara, themi kështu do e marr guximin nga shqetësimet, stresi, ose pleqët më shuarit, si qëtonë nga mërzia, e kështu me radhë, dhe psikologu. Kombinim ideal në shumë raste. Po ja, diçka që nuk funksionon të në këneja, po ju? Duket shumë radha. Kombinimi nevojshëm. Mund vizitohet psikologu, ja, thjesht për të shkuar. Psikologu ose psikiatri? Ja, tani unë mos shkojmë njëherë te psikiatri, do shkojmë te psikologu, pastaj te psikiatri. Domethënë, se disi fjala psikiatër pak kës më tepër. Tek ne na tremba, po jo. No, jo, domethënë nuk ka kurfar, s'duhet kemi mas pari, kurfar paragjykimi, që ti drejtohemi, cili do specialist, e pse duhet kemi paragjykime për psikiatrin. Gjithmonë e them, nëse të dhem dhambi, do të shkosh te stomatologu, nëse e thën dorën, do të shkosh ta vnesh këmbën apo dorën në gips. Në ortopedi, do të shkosh ti bish mrapa. Pse atëherë? Nëse të dhem shpirti, nëse dhem shpirti, edhe nëse ke probleme, të cilët e din, vjen në përfundim që janë të natyrës psikologjike, pse atëherë ne nuk kemi guxim të drejtohemi? Do man stigma dhe keq kuptimi i ambientit ku jetojmë, se vetëm njerëzit e trend për para, apo shkojnë të psikiatri, absolutikisht as nuk qëndron, as nuk është domethënë e vërtetë. Lutem në këtë kombinim nga se neurologu ka mjaft bashkëpunim me psikiatrin, cilat raste duhet të vizitojmë psikiatrin nëse eventualisht nuk gjejmë shërim të kilacet? A mund definitivisht, është kombinim i domosdoshëm. Nëse unë si neurolog, apo të cili neurolog shkoni, këta them, deri para disa viteve, neuropsikiatria ka qenë një shkencë, ka qenë një specializim, dhe më thonë, a që janë të lidhura, dhe ma të tje, dhe më thonë, është nda, neuroshkenca me psikiatrin. Kështu që, të rastet e migrenave, flasë, vetëm të rastet e migrenave, neurologu është mjeku kompetent i cili mund t'i targeton dhe mund t'i shëron, të themi, edhe rastin kur është migrene pastër, edhe në rastet nëse ka probleme të vogla psikologjike, të themi, të cilat, sepse ekziston kombinimi i duhun i terapisi cili mund të bëjë. Mirë po, në qovë se është diçka më serioze, ndo një patologi tjetër cila i kalon kufit e neurologut, atërë natyrisht që kemi të bëjmë edhe depresioni. Depresioni nëse nuk gabojsh ka këtone edhe kokdhimbjet e shumë ta dhe nuk e dim pse. Depresioni, do me thuan, është një prej faktorëve të mshefti cili gati në gjithë smundje e keni, mos themi, në një prishja disponimi, do me thuan, disponimi i keq apo diçka. Depresioni, njëriu i cili është në depresion, natyrisht që nuk ka vullnet dhe janë gjitha to simptomet të cilat shkojnë me depresionin, kokdhimbja, lodhja kronike, kokdhimbja, janë pjesë e depresionit, natyrisht, dhe përsëri vite ajo. Mund të flasim për simptomet e depresionit, mund të flasim për simptomet e migrenës. Mirë po, nuk mund t'i përgjithsojmë dhe t'i jepim zgjidhje, apo në emision televizi që themi, kjo, në mëhanë, kjo rast, apo këtë përshkrim që unë e japë, kjo duhet të shkon të neurologu, kjo duhet të shkon të psikiatri. Është kontakti mjek pacient, është dhimbja e pacientit, të lashet e tina, të cilat i tregojnë mjekut, ku duhet të shkon edhe qka duhet të bënë. Në regull, për migrenën, do e përmbydhim këtu, doktoresh, eventualisht nëse kemi shikues, do me thonë, që duan të
pyesin rreth migrenës, ne jemi këtu. Po megjithatë unë do doja, domethënë, të mos anashkalojmë edhe kokdhimbjet e tjera të shkaktuara, domethënë, më tepër nga një edhe vetë nuk di si të shprehem nga konsumimi i tepërt i analgetikëve, dhe pastaj ato ndoshta nuk është një shkaktar, por nuk reagon, domethënë, më veç kemi kokdhimbje të cilat nuk reagojnë ndaj asnjë analgetiku dhe këtu pastaj kemi ato paraqitjen e problemeve tjera në fushën e gastrologjisë ose grupet, kemi gjakderdhje të ndryshme grupet në lukë të shkaktuara nga analgetikët. Grupet analgetikëve janë grupet të ndryshme. Këtë më varet çfarë do. Për sëri vim të ai hapi edhe ajo që duhet të cekët në gjdo. Nuk u zon pacienti, nuk u zon njeri ju në krytë vetë të shërohet. As të merë qëtësusi, as analgetik, në më hanë tja të pronë, të merë pa kontron analgetik. Duhet analgetik, fillon kokdhimbja, ndoshta marrish një javë, dy javë, tre javë, ajde e shtyn, e shef, mirë po nëse e shef ma të tje, që ti vazhdon të konsumojsh analgjetik dhe nuk të ndalet kokdhimbja, nuk ka rezon që të vazhdojsh të përdorish analgjetik e nuk i drejtojsh mjeku që ta shofri që ka të bëjsh ma të tje. Edhe kontrola, dhe me thanë, marja e analgjetikve, duhet jetë e kontrolume. A që më të eber kërë e dim se kemi një paletë të ndryshme të analgjetikve dhe nuk dim se cili më veqë që ka... Nuk mund të adish cili grup, ka disa grupe të analgjetikve, nuk është vetëm një loj, ka grupe të ndryshme të cilet jepen në qëfar do dhimbje dhe egzistojnë dhimbje të caktume të cilat cili bar i shëron cilën dhimbje. Doktore, ishë këtu une, kam disa pyetje nga disa shikues, por vetëm disa do i them, do i ledzoj, sa ka qansa do me thënë nga dhëmbët të më dhem koka, ka mundësi, dhe vetëm pak një sekund, dhe tjetra është do me thënë vetëm natën kom kokdhimbje dhe nuk më pushon. Qëfar do të thotë kjo? Këto ato që më duken më... Pytja e parë, a mundet për i dhambit? Mundet, duhet të kontrolohet, të shifet dhambi, nëse është të shkohet stomatologu, të regulohet dhambi dhe të shifet. Pse? Pse egziston për shkak të dhimbjes së dhamit që të dhem koka. Mirë po, egziston edhe një dhimbje që kynë në grupin e kokdhimbjeve, që është dhimbje e një anë të ftyrës, e një nervi, i cili shkakton dhimbje si kur rrymat të kapë në një anë, që është neuralgji e nervi trigeminal. Sepse ftyra, dhe më thanë, qka dhem? Dhem dhimbja nervore, dhem nervi. Dhe në ftyrë ka shumë inervacion, ka shumë nerva, të cilët në gjithë kund kalojnë dhe mund të japin dhimbje në qfar do pjeset të trupit, të kokës. Pytja e dytë ishte kokdhimbje vetëm natën. Vetëm natën, po. Vetëm natën. Për sëri, po, kokdhimbje vetëm natën. Qëfar e para nëse natën, qëfar ritmi të jetës ka? Kush është ai person? Ku punon? Ndoshta punon dikun që është me ndrime. Ka ndrimin e parë, ndrimin e dy, ndrimin e tretë. Ritmin e jetës dhe ritmin e gjumit e ka të prishë, nuk e ka të reguluar. Dhe atë natë në të cilën është në shpi, ka kokdhimbje natës. Ajo është e para. E dyta, duhet të shifet qëfar simptome tjera ka, si është me disponimin, si është me shumë pytje tjera duhet të shifën, dhe sa zgjatë ajo kokdhimbje, a është një javë, a është një muj, apo është më gjatë, që të shifët pse ka dhimbje kognatë. Edhe një do e marë prej porosive në përmes rjetit social, doktorish, për një fëmi qili mendon se, s'paku prindi i thot, duhet mbaj syza, po mjekët kanë thënë se nuk... Ka lidhje kokdhimbja me mbajtjen e syzeve? Definitivisht edhe këtë, dhe më thanë, të cekit. Êshtë pyetje, mendoj se prandaj selektova nga këto. Për atë thejmë, dhe më thanë, kur të kokdhimbja, janë është një list, një checklist, që duhet të shifet organit tjera, apo smundje tjera të cilat mund shkaktojnë kokdhimbje. E thash, të sinusët, sinuziti, sinuziti kronik, dhimbja e sinusve, infekcionet e sinusve mund të japin kokdhimbje. Ose alergjit normal. E njëta edhe alergjit, e njëta është me pamjen, me dioptrin, nëse ke probleme me të pamurit, natyrisht që përshka këtë ngarkesës, të cilën se nuk shofish mirë, mund të kesh kokdhimbje. Dhe një prej atyre hapave, mendoj hapave në diagnoz, është kontrolat e mjeku i syve, për të pa, a ke nevoj të mbajsh syze, apo nuk ke nevoj të mbajsh syze. Edhe një qështje qeter, sa është e vërtej, doktoresh, se persona që kanë në gjakun e dobet, që kanë kokdhimbje, po ja të shofim tani linjen telefonike, pastaj do vazhdojmë me pyetjen time, alo? Mirë mërma. Përshëndetje, urdroni, jeni në Provita. Mirë mërma.
Mirë mbrëma, urdhroni. Jam prej Kumanove. Po, kam vujtje të kresh. Krijet mbështon, edhe mhec, po, edhe mhec në për anën e majt, këtyrës si rrim hec, her ka veshje her, ka fëqit her, edhe me doktorin omë sën për bim në dronë kësaj punë e hiq, kësaj dhe shmundje. Këtë që e cikë, dhe me thonë këtë që e cikë, a që fillova ta themë, që hynë në grupin e kokdhimbjeve, është dhimbje e një nervi të fëtyrës, e cila është si kur ndonjerë si rryma të të shkon në për një anë të fëtyrës. Dhimbja potencohet kur ruhësh, dhimbja potencohet kur hanë, kur mbërtypësh. Është dhimbje e cila pengon funksionimit, kur gjë nuk shifët jashtë, dhe me thonë nuk ka ndonjë ndryshim në fëtyrë, mirë po është si kur dhimbje e dhamit, mirë po është dhimbje e nervit në një anë të fëtyrës. Për sëri them, duhet të shifet, të flitet, të kontrolohet pacienti dhe për këtë lojtë të dhimbjes që quhet neuralgji e nervit trigeminal, ekziston terapi krejt tjetër e cila ipet, edhe cila nuk i takon as grupit analgjetikve, as dhe më thonë është terapi cila jepet. Dhe kjo s'ka të bëjë me dhimbjen e dhëmbëve, por jo, thëmë ndryshe është jo, problem neurologjik për cilin është problem neurologjik, ne mendojmë se fakt është problem stomatologjik. Nuk ka lidhje me dhëmbin, është dhimbje e nervit, dhe më thonë, hynë në grupin e kokdhimbjeve dhe trajtohet nga neurologu. Po. Ngelem tek gjaku i dobët, ose pa gjaksia, natyrisht, dhe kokdhimbjet, ma mermenja që edhe këtu kemi të bëjmë... Të gjitha ndryshimet në trup, të cilat do natyre qofshin, qofshin anemit, ndryshimet e hormonale, hipertireoza, do më thonë, funksionet e tiroides, apo të organeve tjera, japin reperkusione dhe mund të japin kokdhimbje, smundjet e mushkrive, smundjet kronike të pengesës në frymarje, problemet me zemrën, dekompenzimet e zemrës, e shumë tjera japin kokdhimbje. Ne sot do më thonë, i kapëm vetëm kokdhimbje të cilat janë primare, të cilat e quajmë, dhe ato cilat janë më të shpesht. Për cilat më shpesht dëgjojmë. Anemia, apo pagjaksia, gjaku i dobët, natyrisht që shkakton kokdhimbje. Dhe një prej simptomave kryesor, mirë po, të kanemit, janë mund të njifet, mjeku a me njef, ke kokdhimbje, je e lodhën, ke rehjet zemrës, në gjyra e lëkurës më spari është më e zbeht, në më thanë dalot pacienti, dhe disa sendit tjera të cilat mund të shifën, mund të zbulon për të dit, a është e më e leta, natyresht, një analize thjesht e gjakut, e vërteton, a ke munges të hekurit në gjak, apo nuk ke? Mungesa mineraleve dhe vitamineve gjithashtu mund shkaktoj kokdhimbje, sidomos e vitamines B12, nëse nuk gaboj. B12 është qëndron kjo konstatim apo jo? Qëndron dhe grupet vitaminet e grupit B12 ndihmojnë, domethënë në terapi dhe jepën. E sidomos prej të cilat i përmende, domethënë është magneziumi. Magneziumi, mungesa e magneziumit mund të shkakton kokdhimbjen. Dhe për atë, magneziumi është një prej elementeve të cilat jepët në terapi të migrenës. Kemi raste kur shpesher çdo ditë konsumojmë apo jo mineralet të këtida, do shta dhe pa na rekomanduar mjekët, mund të teprojmë neve? Mund të teprohet. Dhe a mund të ketë pasoja nga kjo? Me vitaminën D duhet jetë shumë i kujdesshëm. Nuk mund të marrish hipervitaminoza me vitaminën D, nuk është e mirë, është e dëmshme për organizmin. Hipervitaminoza e magneziumit në dozat në alta dhe në kohë më gjatë se 3 muaj nuk u zon të miret. Vitamina A nuk u zon të miret në pakufi. Në më thonë, prandej edhe vitaminat për sëri në varët, cilat vitamina, në qëfar doza i merë, duhet kontrol, duhet konsultim me mjekën, kontrol jo të abuzohet, as me hapa, as me të gjitha këto ndihmesat të cilat janë apo të terapis aditiva, apo terapis alternative. Pjesa dërmoj se pyetjeve që sot u aparashtrova, doktoresh, janë duke u bazuar në kontaktet e mija me njerës, me pacient, me njerës, nga se tregojnë, ndoshta edhe disa prej tyre dhe veti praktikoj, duke ditur edhe pse ndoshta jam gabim, po ja që jo rasisht, do me dhënë zgjodhëm këtim, që sa duke do të na jepni disa këshira të cilat ndoshta pasi ti dëgjojmë do të ndalemi dhe do të mendojmë pakës më mirë se qëfar mund të konsumojnë, qëfar jo dhe se duhet me të vërtetë të vizitohet mjeku gjatë kokdhimbjeve të këtila dhe të më të shtyhet se pastaj mund të kemi pasoja. Dhe tani të doja disa minuta në fund të lë juve, në këshiloni
na informoni për gjithçka që ka dhe mendoni se është rrisi në fushën e trajtimit të migrenave kësaj radhe. Shpresoj se me do ju kemi sërish në provita me ndonjë temë tjetër, po. Mjekësia shkon përpara, domethënë zhvillohet çdo ditë, çdo ditë ka inovacione të ndryshme, metoda. Çka ka rrisi tek migrenat? Ndonjë rrisi e madhe, të cilën ne domethënë tash do ta kishim cek, nuk ka ndonjë rrisi e madhe. Dihet, domethënë migrena është sëmundje e definuar, e cila i ka karakteristikat e veta, si paraqitet, kur paraqitet, cilat janë faktorët të cilët e shkaktojnë. Domethënë disa teori ekzistojnë pse paraqitet. Ekzistojnë mënyrat e sakta të cilat analiza duhet të bëhen nëse ke migrenë që ta diagnostifikosh dhe ekzistojnë grupet e barnave të cilat jipen në çdo rast dhe në çdo grup apo në çdo lloj të kokdhimit se cila paraqitet. Doktoresh, ishte kënaqësi që kemi në provita sonte, shpresoj se këto informacione, këto këshilla do i dëgjojmë dhe do i zbatojmë ashtu siç thatë edhe ju. Dhe besoj gjithashtu dhe shpresoj se sërish kur do kemi nevojë për neurologe, neurolog në programin ton, do ju kemi. Me gjithë qef. Faleminderit se vjen. Shikues të nderuar, ishte kjo provita e sontme. Shpresoj se patët çfarë të dëgjoni. Ne sërish do të takohemi të hënën e ardhshme. Deri atëherë, mirëmbrëmje.